Zoti Sheu. Faleminderit zonja drejtuese e seancës. Nuk do flas për çështje minutash, po do flas për çështje principiale të procedurës së sotme, e cila është një procedurë e turpshme. Është një procedurë vlefsuese edhe për temën që diskutojmë, edhe për misionet e pavarura që i shoh këtu rreth qark nesh në këtë sallë. Është një procedurë e ngjashme me procedurat e regjimeve që kërkojnë vetëm të krijojnë triumfalizëm, të krijojnë fasadë dhe në të vërtetë të bllokojnë diskutimin real të një çështje kaqtrësishme, siç është sistemi i drejtësisë shqiptare, i cili është një sistem që po shkon nga keq në mos më keq, një sistem i cili është kthyer në një armë të majorancës për të goditur opozitën, për goditur lirinë e njerëzit, për të goditur pikërisht atë që është themeli i demokracisë dhe për të interferuar pasaj në procesin zgjedhor. Dhe diskutosh në këtë mënyrë, duke pasur të gjithë institucionet e pavarura këtu, që presin radhën njësoj njëri mbas tjetrit, dhe pasaj ne flasim padyshim është e paimagjinueshme, është denigruese për parlamentin, por është denigruese edhe për institucionet e pavarura, që janë mbledhur të ashqyrë të pavarura, që janë mbledhur këtu. Prandaj unë mendoj se pamarrësisht që mund thoni ka vendosur konferenca kryetarëve, ja po jo them. Kushdo që ka vendosur konferencën kryetare ka vendosur kokposhtë të gjë. E ka vendosur pa dinjitet, pa vizion, pa mbrojtur atë që është e rëndësishme, pa mbrojtur vlerat e këtij parlamenti dhe vlerat e drejtësisë shqiptare, të cilat janë në përkëmbur prej kohësh. Prandaj unë mendoj që të ndalojmë kaq. Unë propozoj zonja kryetare që ju të krijoni më njëherë të bëni një mbledhje të konferencës kryetarëve, të raportoj çdo incioni i veçantë, të diskutojmë për çdo incion të veçantë, të pyesim çdo incion të veçantë me radhë, edhe nëse kjo do doj disa ditë të diskutohet. Se dhe po diskutojmë për një çështje shumë të rëndësishme për Shqipërinë, për demokracinë shqiptare, për të ardhmen e Shqipërisë. Një çështje e cila është bërë gangren e proceseve tona demokratike. Një çështje e cila mban të burgosët izoluar edhe kryetarin opozitës në mënyrë politike, një çështje e cila kërkon në këtë mënyrë të interferojë në bazën e parimeve të demokracisë. Ju keni parë se ku mund të çojnë dhe çfarë mund të ndodhi kur shkenden ka qenë demokracia dhe kur krijohen kaq shumë precedenca të rrezikshme ndaj saj. Prandaj vini dorën, mos lejoni që seancë vazhdojë në mënyrë qesharake si një sallatë ruse këtu. Jemi si një sallatë ruse këtu, po vazhdojmë seancën dhe menjëherë të vazhdojë çdo institucion i veçantë të flasi dhe gjithsesi të flasi ajsa do të flasi të gjithë deputetët pa vënë sa afate të tilla në përgjithësi për gjithë sistemin e drejtësisë. Është qesharake, kuptoni apo jo? Janë institucione të pavarura, nuk u fritën të këmurë. Ne i denigrojmë dhe ata dhe veten tonë në këtë mënyrë dhe gjithë sistemin e drejtësisë i cili realisht Shqipëri është thyer kokposht. Faleminderit. Faleminderit zoti Sheu.